Por zotërive, rikthehemi pak tek doja të pyesa shumë sepse kam parë në shumë ndrojmë pak kapitullin, lëmë pak marrëdhënien ndërkombëtare, ndalemi pak tek ne shqiptarët mes vedi, se kam parë shumë ankesa nga shqiptarët sipër drinit bardh për çmimet e larta për turizmin në Shqipëri. Ju vetë keni bërë pushimet apo po i planifikoni pushimet në Shqipëri? Sepse është bërë shumë zhurm, po. E planifikoj dhe kam qenë edhe më herët në maj, por shikoni, unë mendoj që është më shumë një luftë speciale kundër Shqipërisë. Ne duhet bërë pyetjen kush e bën dhe çfarë fiton nga kjo. Në fakt edhe pak më herët ndjes kryeminist Rama ishte në një mbledhje me kryetarët e bashkive dhe edhe ngriti të shqetësim që po bëhet le të themi një sulm i organizuar kundër turizmit në Shqipëri, por prandaj po pyesim vëllezrit tan. Absolutisht, unë mendoj nuk duhet bëhet panik. Me shumë njerëz që flas dhe me shumë opinione që kam dëgjuar, shumica nuk i besojnë këtyre gjërave që janë plazhat e bosh apo qimet e shumë të larta. Koç nuk po themi që nuk ka devijime, por ato janë individuale, nuk mund tash t'i përgjithsojmë. Ne udhtojmë në Shqipëri, jetojmë, domethënë unë nuk e shoh këto si ndonjë lajm shumë të rëndësishëm, përveç asaj që njerëzit jashtë territorit të Ballkanit mund të kenë efekt negativ për ata. Më shumë është bërë lufta jo për brenda Ballkanit perëndimor. Pra, turistët e huaj sepse aty janë edhe të jemi të sinqertë, aty janë edhe lekët më të mëdha, sepse ata kur vijnë edhe shpenzojnë më shumë se sa një turist kosovar. Kjo është e vërtetë, duhet t'i themi gjërat si janë, por besoj që lufta më e madhe është bërë pikërisht për të eliminuar turizmin e evropian perëndimor, okay. Themi. Por shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Kosovës do të jenë këtë vit, pra, apo jo? Absolutisht, as nuk kam dyshim të ajo, besoni që pavarësisht kemi tash liberalizimin e vizave. Prandaj duhet pyet, duhet parë mirë këtë gjë. Sepse njerëzit frymojnë, shikoni, njerëzit nuk ka vetëm gjua shqipe, po gjëja ajo se ti si e ndjen veten atje. Kështu që janë shumë elementet që ndikojnë në një turizëm të ketë sukses dhe duhet harruar që shqiptarët e Kosovës janë mësuar me Shqipërinë, edhe kur është mirë, edhe kur është keq. Sepse kemi thash, unë nuk i marr rastet individuale me i përgjithësu në çështje të përgjithshme. Por Valzodarivi, unë vetëm më përgjithësu Shqipërinë që ka arritë me ndërtu një infrastrukturë e cila ende nështë nuk është e mjaftueshme, por me gjithë ato ka përparim jashtëzakonisht të madhë nësi krahasoj me vite dhe vite. Dhe kështu që Shqipëria në këtë rrëtim është mirë, normalisht probleme tjera nuk pja në shkalojmë ato të korupcionit dhe problematikave tjera, por ndërtimi një shteti është proces dhe është mentalitet që ndërtohet një kulturë. Pra duhet të ndërtohet një kulturë edhe e turizmit e cila është duke ardhur. Pra nuk duhet ta dëmtojmë gjatë këtij procesi. Mirë, zotë Rifi, duke ndalur të turizmi, a ka ardhur koha që të kemi një, le të themi një paketë përbashkët për turistët e huaj, pra Shqipëria dhe Kosova? Pra, nëse nuk na bashkon, nuk bashkohemi dot në shumë gjëra të tjera, jemi bashkuar, turizmi mund të jetë një, pra mund të duke ditë të hartojmë një paket tjetër përbashkët për turistët e huaj, që të ketë mundësi të vizitojnë edhe Bregdetin, edhe Malin e Sharrit, pra të jetë një paket të gjithë përfshirëse. Shumë pyetje e logjikshme dhe shumë komerciale, është e vërtetë që mund të bëhet, vetëm duhet të kalkulohet sepse janë 12 muaj, pra 12 muaj. Pikërisht, pra në muajt e dimërit po, mund të vinë në Brezovicë ose pra të kemi alternime, po. E sakt, mund të bëjnë alternativa shumë të mira, paketa shumë të mira, domethënë po themi sfiduese që mund ta vizitoj Malin dhe Detin në të njëjtën kohë. Pra ka shumë gjëra që duhet të punë, por kjo kërkon shumë punë dhe kërkon një farë lloji unifikimi të disa politikave sektoriale që mund të bëhen pas një problem të ndikimit të politikës në nivele të larta. Jo, shumë biznese e bëjnë edhe tash e bëjnë këtë gjë. Por do duhet ndoshta ndërhyrja e vet e dy qeverive, dy ministrive të turizmit që gjejnë një çelës. Ajo fillestare duhet të bëhet, por unë mendoj që prapë sektori privat është ai çelës i cili mund ta, po themi, ta eklipsoj komplet politikën, pa pas nevoj të intervenoj politika fare. Nëse kemi interes, ne si biznese, po themi kushtimisht private, që ta zhvillojmë një paket të tillë, ajo mund të bëhet edhe pa ndihmën e politikës. Patjetër, por zotë Rifi, në aspektin personal, çfarë duhet ndryshojë Shqipëria, turizmi në Shqipëri, ose në zonat ku ti, kur ti kalon pushime gjithë vite, ku do kthehesh sërish, cilat janë gjërat që ty nuk të pëlqejnë? Që ti themi troç. Unë mendoj që Shqipëria ka shumë veç trafikut, ëh, veç trafikut. Jo, trafiku thuaj se në Ballkan shumë si në vendin e Shqipërisë, trafiku po
Po e na shkalojmë. Po mendoj që shërbimet duhet të ngrisin nivelin dhe cilësinë. Kjo është një element shumë i rëndësishëm për turizmin shqiptar në përgjithësi. Infrastruktura, jo vetëm rrugore, ku këtëm infrastruktura e pushimi duhet të ndryshoj, duhet të jetë më shumë, po themi që ku ka edhe lojra, ka shumë elementet të cilat mund t'i bëjnë dhe nuk bëjnë, se nuk vjen një turist vetëm për të shijuar detin, ka edhe shumë gjëra tjera që mund t'i shijoj, dhe një farë mënyre, mendoj që ajo që ka mungon që kom pasë përvojë personale, janë shërbimet mjekësore, janë për të dëshiruar. Prandaj ka shumë elemente të cilat duhet të përmbyllen që një turist të ndihet shumë i sigurt në vendin ku ai të dëshiron të kaloj pushimet, sepse mendoj që nëse një herë një turist fitohet, ata e ki përgjithmonë. Pra kështu duhet të, po mendoj që duhet të jetë një farë lloj mënyre, një kulturë e tillë. Zotë Rive, dhe për ta mbyllur aty ku e nisëm tek marrëdhënia ndërkombëtare, çfarë shtatori na pret? Nuk besoj që do të ketë diçka shumë të madhe në shtator, përveç se Bashkimi Evropian do të tentoj që të rindezë dialogu me disa ndryshime fundamentale, duke ditur që zonja Kallas është vjen nga vendet baltike dhe ka një kuptim krejt tjetër të politikës rajonale dhe balkanike, dhe mund të ketë që dialogu të përshpejtohet, por unë nuk shpresoj që nuk presu të ketë pavarësisht dëshirës së madhe, gjithçka do të pritet deri në mars të vitit 2025, pra po themi mund të ketë dialog teknik, por jo vendimarrje e madhe politike, pa edhe pa po themi paçin edhe shërbaj aty.